Zoti Ministër, duke lidhur, duke u shkutur nga aktiviteti, me gjitha të një shqetësimi cili është bërë tashmë edhe publik edhe nga opozita, ka qënë që gjatë për plasjeve, ka patur ditën e djeshme në protest, ka patur një gjestë, një efektivi policie i cili duke cikur kanë zjerë armën, si që ndronë versionin zyrtar? Keqardhje për deputetet e opozitës, të cilët ushtruan dhunë ndaj punonjësve të policisë dhe punonjësve të gardës, që ishin atje për të kryer detyrën. E drejta e tubimit do të garantohet gjithmonë nga ana e punonjësve të policisë, kurse e drejta e dhunës, e djegjes, shkatrimit, goditjes së punonjësve të policisë nuk do të tolerohet. Ka patur një tentativë për nxjerrjen e armës nga efektivi siç pretendohet? Në deklaratën e policisë shtetit të dhënë dje rreth mesditës është shprehur qartë se nuk ka pasur asnjë tentativë të nxjerrjes së armës nga ana e punonjësve të policisë. Dua të ritheksoj edhe një herë, në ligjin për tubimet është përcaktuar shprehimisht rastet e përdorimit të armëve të zjarrit. Forcat e policisë së shtetit, të cilët kanë qenë pjesë e planit masave të drejtorisë policisë Tiranë, nuk kanë pasur dhe nuk kanë qenë të pajisur me armë zjarri. Faleminderit. Është normale, zoti Hoxha, që policia... Po, është normale që deputetët përballen me policinë e shtetit, policia tjetë prezent? Edhe të ketë prekje fizike ndaj atyre që kanë imunitet, të themi, qoftë fizik, qoftë edhe... Sulmi i deputetëve ndaj policisë dhe gardës së Republikës në prag të marrjes së ditës së negociatave dhe antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian nuk është i pranueshëm sepse forcat e policisë dhe garda e Republikës është atje për të mbrojtur institucionet kushtetuese. Ka patur prezencë të forcave të FNSH-s në kuvend ashtu siç akuzon opozita. Forcat e policisë së shtetit, të cilët kanë qenë të planizuar me shërbim për mbrojtjen e institucioneve, kanë qenë atje për të bërë detyrën dhe mbrojtjen e institucioneve. E ritheksoj edhe një herë, ndjej shumë keqardhje që forma dhe mënyra e intimidimit dhe imponimit të kësaj majorance me mjete shkatruse djegse nuk është forma e duhur dhe bie ndesh me parimet e demokracisë. Cila do jetë përgjigjja e policisë ndaj mosbindjes civile që tashmë ka paralajmëruar dhe në fakt po e zbaton opozita në aksionin e saj opozitar? Mosbindja civile është një term i cili po keq përdoret. Punonjësit e policisë janë atje për të ruajtur rendin dhe qetësinë publike konform ligjeve në zbatim. Asnjë kapërcim tjetër nuk do të lejohet në kuadër të mbrojtjes së institucioneve dhe kushtetutës. Faleminderit.